Pacienti 60 vjeçar i cili u nënshtrua transplantit e parë të mëlqis, pas 17 ditëve u lëshua nga spitali. Është në gjendje të mirë shëndetësore dhe me mundësi të ripërjet, thonë mjekët që e realizuan transplantin nga një donator i vdekur. Ministri i Shëndetësisë Bekim Sali falënderoi stafin mjekësor por edhe familjen e donatorit, të cilët shpëtuan jetë. Gjithashtu falënderime për tërë ekipin i cili u kujdes që sot pacienti 60 vjeçar në gjendje të mirë shëndetësore të drejtohet në shtëpinë e tij. Në këtë mundësi, edhe një herë dua ta falenderoj familjen e donorit për humanitetin dhe solidaritetin e jashtëzakonshëm të treguar në momentet më të vështira për një familje, me çka ato vendosen që të japin edhe një jetë të re. Edhe 15 pacientë tjerë ka nevojë për transplantim të mëlqisë. Koordinatorja Nacionale për Transplant të Organeve, dr. Maja Mojsova, prej që historia e sot me suksesit arris besimin e pacientve në sistemin shëndetësor, në suksesin e këti loj operacioni, por edhe ndërgjegjësimin për dhurimin e organeve. Ajo shpjegoi se nuk është e lehtë për një pacient të jetë në listën e pritjes së organeve. Da, po sushtin ima pacienti za në listën, no isto taka treba da ima i soglasnost za da saka da se transplantirat, me razbirate. Sekako ne možeme da minimiziraме храброста на еден пациент кој што првпат легна на операционен стол, за првпат да му се случи трансплантација на црн дроб. Секако ова успешна приказна ќе остави доверба во системот и доверба во екипите дека ваквите трансплантации ќе бродат со успех. Përndryshe, ky është transplanti i gjashtë që bëhet nga një donator i vdekur që nga fillimi i vitit dhe i pari transplanti i mëlqisë, që nga fillimi i vitit 2022, 10 veshka janë transplantuar nga një dhurues i vdekur, 2 zemrat e pacientët me gjendje të rënë dhe 10 implante të indit kockor.